Sipas me, Macedonia gjendet me një udhë kryq, i cili është shumë i rëndësishëm për të ardhmen e shtetit, pasi që jemi me një krizë të tre fisht. Krizë ekonomike, politiko-kushtetuese, po gjithashtu edhe një krizë etike dhe morale që ndodh në shoqëri. Këto tre kriza e kanë polarizuar jashtë masë shoqërinë, duke ndikuar thellë në ndasit ndërmjet njerëzve në shoqëri dhe ndërmjet njerëzve që jetojnë këtu, dhe rritjen e euroskepticizmit që nuk është as pak mirë për shtetin, po gjithashtu edhe për minimizimin e demokracisë liberale. Si prezident i vendit, do të mundohem të bëj gjithçka që është në fuqinë time për ta mbajtë kohezionin e mbrendshëm të shtetit dhe për ta zhvillu rrugën evropiane të Macedonisë. Normalisht, Macedonia është shteti të gjithë, apo shtëpie të gjitha etnive që jetojnë këtu, është shtet multietnik, dhe prandaj ekspertët të cilët e pregaditën së bashku me mua programin tim, bazohen në katër shtylla kryesore. E para është integrimi në bashkimin evropian, e dyta është siguria, e treta është shteti së drejtës, dhe e katërta demokracia konsenzuale. Kur bëhet fjalë për integrimin në bashkimin evropian, këtu është pa dyshim që Macedonia me çdo kusht duhet të fillon sa më shpejt negociatat me bashkimin evropian. Kur e them këtë, e nënkuptoj që me patjetër duhet të ndodhin ndryshimet kushtetuese, dhe eventualisht si prezidenti i ardhshëm i Macedonisë do të insistoj që vizitën e parë timen ta bëj në Bruksel, prej ku do të kërkoj që me çdo kusht ky të jetë kushti i fundit që i vendoset Macedonisë. Mendoj për propozimin gjermano-frank që apo europian që u dha në qershor të vitit 2022, po pastaj edhe prej mandatarit të cilit do t'ja dorëzoj mandatin do të kërkoj që të siguron se ka shumicë të deputetëve, por gjithashtu edhe një dinamik për realizimin e ndryshimeve kushtetuese dhe do të propozoj normalisht si president shteti duke u thirrur në nenin 121 të kushtetutës së Republikës së Macedonisë të përjashtohemi ose të largohemi prej nismës Ballkani i Hapur, i cili më tutje me siguri ka pyetje të tjera me të cilën do ta elaborojmë pak më shumë pse mendoj kështu. Sa i përket sigurisë, fati i madh që Macedonia tashmë është pjesë e NATO-s dhe kjo na siguron një farë sigurimi përgjithësi për shtetin, por mos harojmë se ende ka ndikime të jashtme, kryesisht ndikime prej Rusisë nëpërmjet Serbisë, që është dëmi më i madh që mund të ndodhen këtij shteti. Macedonia nuk duhet të jetë vetëm konsumatore e sigurisë, po mendoj se duhet të jetë edhe generatore e sigurisë, kështu që do të insistoj që të kemi një armatë të qëndrueshme dhe për forcat e mbrojtjes së Macedonisë të ndahen spaku 2% prej GDP-s, që janë edhe kriteriumet dhe standardet e NATO-s. Gjithashtu do të kujdesem që në armatë dhe sidomos në agjencionet e zbulimit të ndodh fenomeni i dejugoslovenizimit dhe përzgjedhje së njerëzve të cilët janë pikës pari profesional, po edhe me orientim pro-perendimor. Do të duhet punojmë shumë në drejtim të sigurimit që Macedonia mos varet vetëm prej energjisë e cila vjen mbi të gjitha prej Rusisë dhe të gjejmë mënyra të diversifikimit të burimeve energjetike. Në fushën e diplomacisë, pa tjetër se do të insistoj që ashtu si janë regullat e diplomacisë, 75% të diplomatëve të zgjidhen ato të cilët janë profesionist, e vetëm 25% të jenë për zgjedhje politike, fatkeqësisht tash është e kundërta, 75% janë për zgjedhje politike, kurse vetëm 25% janë për zgjedhje profesionale. 5 sekunda kemi. Për mbaru, për dalim nga kundër kandidatët ton, vazhdoj të mendoj se armiku im kryesor nuk është vetëm prej jashtë, po jemi edhe ne vetvetja për shkak të krimit dhe korrupsionit i cili është i jashtë zakonshëm. Prandaj, sa më shpejt do të propozoj që në parlament kemi në një paket për përzgjedhje të gjykatësve dhe prokurorëve apo një plan. Do shkojmë një nga një pas.